Era thyr del busy, busy. E ti po më nënqep, jo me tjetër kon. Po je kagabon, se ku do që jom, me të ti ikon. What I want, let me get it on, baby qa po bon. Se të mpohën rem, veç në telefon. Se po lyti, logarim të dhon. Qa do që boj se mbeson. Mos tanim për mu, se di që shon. Prapja boj ti thu, stanim për mu. Po qa kime bukur shkoj. Njëher e mknoq, tani e mplos. Njëher je fer, tani ekstoz. Thina e në shpi, pezët mis t'koz. Ta shta kthej se ta shim pistof. Alo, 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 ty ta dëgjoja. Vezërin të në të ngrotun pra. Tretë e djel me Ronela Ajati. Nuk e ti do të shumë shpejt. Ajde, artiste. Merë sa ko të duhet. Ajde, artiste. Mirë se endë, Ronela. Me sniqëve. Si jeni të takoj dhe një herë. Kënaqësi që të kemi këtu ndryshe nga kafe që shi. E ti që të duke se po për takojmë kafe. Po, mua, unë dhe me të kam një ndjesi shumë të diqme sot, se kur nuk kemi parë në këto pozita. Vërtet? Unë do ambientoj. Ajde ma të gëzuar një herë. Gëzuar. Mirë se në e në ma merë, ma jetë një mikrofon së kësaj qënë nga dora. Gëzuar. Gëzuar. Êshtë të që diqme Ervin. Festat, ashtë të fund vitit. Për gjuja. Për pak, vetëm shëndet, dashuri. Lek, t'lum goja, për fare se t'fillojmë Ervin. Nuk e di, kush nuk e ka, t'i shtohet. Unë Ronelen e kam taku në fillim fare. Dhe më thënë, isha 16 vjeqe, 15-16 vjeqe, 15 vjeqe. Dhe sa fillova, dhe më thënë, karjerën ti me letëdojmi që t'u punësova, dhe ishte dhe puna ime e parë, dhe fillova punë në... Do më thënë si gazetare në një website që shkruja. Intervjisën e parë në jetën time e kam pas me Ronelën. Jo, të Baba Stars. Jo, këto nuk e kam dhikëta. Si, si. Dhe kam një foto, po nuk e nëzirë kërë foto, se duke kam si dreqë. Kja halin të do fatë Ronelës. Timin, timin të Ronelën, regullës. Do më dhe njërë që i ditër pëse ju hetë mbarë njërzve se jam njëri. E vërtet. Ronela, të kemi shkëputu nga provat e festivalit e fund vitit, që i kene mënyrë intensive, gjysëmore. Me zdi e gjithë e konë dhe ere, si po e cënë sekreti. Gjitha e gjithë e mojë, se dhe isha 4 orë të regulonë. Dhe tani... Ditën, e lash, po jeni, përveç se jemi këtu, jeni dhe mishte mi, përveç punës, që që juve nuk mund t'ju thoi asë njërë jokë. Unë pritë të vje nga New Yorku. Po mirë, tani, unë nga New Yorku zokëtesh. Po priti qik, se për shoshni pritë të baka. A, pa diskotit. Në i sekret, ke për në thë neve, se atjem festival dhe gjimë këngën, po? Sekretet, unë ja u cem, po
Pastaj. Që a ditë, të themi një gjë, sa të fiken ato, qas do të gjojmë veshët. Tani nuk të them do të. Nuk do mi thush, ha? Jo. Mi, Graciano, pasaj do më dymosh, ha? Pa tjetë. Pa tjetë. Pa tjetë. Pa tjetë. Pa tjetë. Ti e shumë vajzë guzimtare. Pytja është, më shumë guzën në stil, apo në këngë? Se di, unë më shumë do njërë mendoj që guzën në këngë, edhe pasaj mundohem që ti përshtatem këngës që kam bërë. Që që e para normalisht është kënga. Okej. Absolutisht, sepse ajo kryohet. Pra, zhanëri muzikor. Po, pasaj, si pas këngës ti mendojnë ku do të anëzirësh, ku do të alianqosh, qëfar do veshësh, të gjitha me rrë. Në ka një njeri që e ka bërë të palatën në kongreseve, të dridhet, jo, jo, të dridhet, jo nga tërmetje, po nga Ronella, vëtëm kjo është. Po, a? Realisht. E kam bërë dhe me ndimon ati, shumë nga performansat e mija më të mira, kanë qënë koreografit Gracianos, kemi qënë shumë të asë të rinë, s'po them se të rinë jemi tani, po kemi qënë të vejgjëll, dhe shumë të paditur me shumë emocione, dhe ka qënë dëshira mos të them më madhe se sa tani, sepse ta shri ke një tip comfort zone që jemi suar një të gjëra, atëre nuk dinim asë një gjë, asë si ti menagjonim emocionet, asë hilet në sensin, jo të keqë, po që ti mund të dish të stilesh edhe kur çdo gjë që kishim brenda e nxirnim atje në skenë. Po poqet më poqet. Po ka rezultuar gjëra shumë të mira, sidomos për kohën kanë qenë gjëra shumë të veçanta. Kam ditë me zgjedh me pak fjalë. Sa ditë krenohem me koreografit që kemi bërë me Ronella më atëherë. Dhe do i vazhdoni. Mbaj mend që kam parë. Mu kujtuan. Mbaj mend që kur e kam parë për herë të parë në televizor, thoja që o zot, inshallah më jep mundësi që t'ja bëj unë koreografinë. Por dhe ka qenë realist këngëtarja e parë që ka pranuar të bashkëpunojë. Ja, dhe një njerëz tjetër që ka ecë mbar prej meje. Po tash çfarë do bëj unë me ty me që të më jep mbar? E po duhet ta kapi atë. O doja unë, vajta do të ketë. Duhet ta nisësh me mua ti. Në qenë se jemi atëherë, le të kthehemi pak në kohë. Ti ke bërë namin me bek vokale. Domethënë në çdo muzikë shqiptare, dyshoj, do me the, nuk dyshoj që zëri jëtë është brënda. Të një farë periude. Të një farë periude. Tani, zotron më shumë zëri në këngët e tua, apo ke më shumë bek vokale? Ke më shumë këngë tuat, apo bek vokale? Shiko, unë atëhere punoja shumë në për studio, sepse ato e kisha edhe burim ta. Për qëfar studio është e këtë fja? Unë kam pas fatin që sa do që kam qënë e re, shumë e vogël, njerëzit kanë parë dhe një farë talentit e kundë, po në studit që unë kam punuar, sidomos në atë kohë që ka qenë shumë e vështirë të sa tani, sepse tani është shumë e thjeshtë, është shumë e thjeshtë në fakte se ti mund t'japësh një shumë caktuar dikush, është mund t'i gjesh në kollaj, ka më shumë mundësi, edhe post këndove mund dash në për TikTok, që anë gjitha këto atërë ka qenë shumë e vështirë, të bëje një klip ishte një ngjarje e madhe. Asa kemi vuajtur pra të qështë. Shumë kemi vuajtur, po, do me thënë që nga ana monetare, të gjitha ishin gjëra që ti konsiderit ti pëndre, dhe të futesh e të punoje për këngët e të tjerve në për studio, ishte privilegjë mafë. Dhe unë nga kjo, kam mësuar një shumë, gjithë zanatin që kam sot e kësaj dite, që unë arri të punoj, të kompozoj, të shkruj, e kam nga gjithë eksperienca që unë kam marrë në për këto studio. Dhe unë fillimisht kam punuar në studion e Florit, kur atëre edhe... Florit Mumajesit. Po, që Flori Vini ka që një staff që atëre unë si adoleshente e kisha ëndër të punoja, edhe i kam shumë ishtë mirë. Edhe i përshëndesim shumë. Do këngë Ronella, se kuptove? Së gjenja me thonë të më sashë, se hithem zetë. Plus me Florin, po i se dua këngë sa bëngu. Florin nuk do këngë Ronella. Florin është do me thënë nga ata kompozitor që absolutisht duhet të rastis momenti që dali një... Ose është artist dhe ka vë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 v
këngë. Oronila. Tani mendoj se ke. O, ke shumë këngë. Jo, më ka bek vokale më shumë. Me vërtet? Wow. A janë një cik mirë, cunat e New Yorkut mi, në raport me Tiranës? Ati e shumë rralë mund gjithë ta mamë të New Yorkut, se New Yorku është me... Kam përshtipin të lagja, të kush lagje janë më të mirë? Manhattan. Manhattan. Po, po janë me numra. Lagje. Po jo, nuk... Kjo është e keqja, kur bën intervjis me meqë, se ti din gjithë, ja këtë është shumë një më vijë.
A, kur të shkoj në New York, sa do... Të njëm djetë a shkoj një njëtës. A, kalimu të lagja njëm djetë, nuk do të gësë. Nuk është me lagja, në Manhattan. Qunat janë për shumë në Hell's Kitchen, mishë tanë më të mirë që janë Jurgeni, Krici, Gledi, ata jetojnë... Që i përshëndesim shumë. Përshëndesim shumë. Ata janë afër asaj sheshit. Ata në Hell's Kitchen janë, shpia aty është më mbrapa në Times Square, është një godin shumë e bukur, t'i ke qënë, e di. E, si s'kam qënë. Një shtëpi me një view shumë të... Lene më i view në atë se e kemi pa dhe njerëzit, ta të dy, i ke si e lëfat, janë bashku bashkë, po ty? Unë e disa të shifte kam bërë o ti, nuk e ke ide, duhet kisha në i këshu me këpucë. Dhe dhe të gjithë që e kam prezentu për mirë këta, nuk është se e kam prezentu, po kanë pasë që nga mu. Shef kontaktet e fare e kemi pasë me Ronelën, karierës. Moj, ku dhe a gjem gocës një partner? Dhe a gjem, dhe a gjem. Goca i ka reshtë, po shumë selektive, dhe unë e adim një. Shiko, unë... Do më thonë. Do më thonë, alo, alo, të të digjoja zërin tënë, do të digjoja kujtë? Luan Gjeku, nuk e di unë për kërë ka bërë. Se unë nuk e kam për njëri. Ako më s'ka. Mirë, ndonisëm nga një deklaratë e Ronelës që e kam ledzuar, për këngëtarët që ndalin nga hiqi. Ti ke thënë që i për cilë me një këngë ato. Me këngën e Titanikut, më duket, në këtë. Qa është ke historia, se lezova në portale? Qa nuk them, shiko, po... Qa nuk them, po... Për edhe dhe mi kujtoni, se qa nuk duke ka këtë. Dëgjo, Shqipria është treg i lirë edhe është treg qorbë e quaj unë, sepse nuk ka shpi diskografike, apo një label që të meret me dikë realisht, do me thënë në... Në stadin e zeros, jo nga talenti, por në stadin e punës, e materialeve, të shohë që ky ka talent, sheta, marrë dhe si që bën gjithë bopa, gjithë Europa, ashtu. Këtu, si është dikujt i teket nesër, po pa në televizor, se mos këndoj dhe unë, dhe në momentin e parë, mund të hedhi thjesht shumë lekë, se sa dikush tjetër, dhe të nesër me nëshme këngë në dorë. Thjesht mendoj që ndo njerë duhet jetë një barrierë muzikore. Një filter. Jo të gjdo kush mundet të bëhet këngëtar, apo tjetë muzikant, apo tjetë artist, kupton? Ronela, duke qënë se jemi pak të gocat. Pa. Qofë se ti ke një shoqe. Pa. Merë një mendim që i dashur i vetë, po ja kërkon trupin si modele. Do më se nuk je gjë këshu, duhet jesh këshu. Qa do t'i thoje? Unë mendoj edhe në Shqipëri e vërë shumë këtë punën e body shaming. Edhe mendoj që është skandaloze. Sepse ti njerë nuk e di kjo njeri mund t'jeti smur. Exakt. E mund t'i duke kaluar periudën më të vështirë t'i jetës vetë. Dhe pra ndaj po i ndodhë kjo që është. Po këtu i dunë gjithë perfekt. Dhe nuk shofin njërë nga vetja që janë mësë i bete dhe kanë 2 milion halë dhe nuk arë gjënë kohë të regulojnë problemet e veta, po mendoj se mund doj biles më shumë dikë tjetër që mund t'i njaj kësaj që a i do të shikoj të kjo. Kupton se sa... Mirë, endrojnë pak tema? Po, shkëm ke festivali si ime dhejnë. E, aty doja të kaloja. Aty në qanë shpirti gjithve. Duke qenë se unë e vdes për veshet, për këto, dhe në e zbulosh fustanin e fund vitit? Apo se ke vendos akoma? Po, kam diçka të zez, jam e veshëm e të zeza. Në i të qame? Absolutisht një. Jam dy. Dy lartë të farë. Po se duhet t'jem... Lirëshëm. Pavarësisht duhet t'jem... Duhet dukam këndshëm, duhet t'jem edhe lirëshëm, sepse kam kërcime dhe... Ke kërcime, oke. Ta shi duke qënë se ti jemi kësha ime në nuk në një gjënjëri. Ajde. Paha, jo. Kush ta që në gjënjëri? Komendon se ke konkurent fort aty, po dua e mërë. Hajde! Ma beso që janë të 20 që dur me fitu. Edi ti? Ma beso që gjithë dur me fitu. Po ti ku ti tremesh i qik më shumë që thua mos, si ku mos ishte kjo, ose kjo mund të marjo, ose kjo. Nuk e them këtë, sepse shumicën atyre për shumë që mund t'jen diskutuar e mërat më shumë, unë i kam miqë. E kuptaj, dhe gjithë mund të dësht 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 Kam një këngë që është ndryshë nga gjithë këngë të festivalit. Do me thënë, këngë me ritëm të ati zhanëri nuk ka në festival. Sa shanse ke për të fitu? Shiko, unë... Se mirë janë komendet të rejtët sociali, nuk janë keqë me të ndrejtët. Unë për mirë e kam bërë, po... Dalë mirë atje, edhe të këndoj mirë, sepse kam performantë shumë të vështirë, kam edhe për të kërcyër dhe për të kënduar, gjithë që prapë nuk besoj se do ta ketë.
këngëtar tjetër, edhe shumë e lodhshme, dhe nëse çdo gjë është live, edhe orkestra është live, edhe nëse arrin gjë asi çdo, unë nuk dua asgjë tjetër përveç se ta shoh veten time të kënaqur. Domethënë ka ardhur momenti për mendimin tim dhe ta uroj me gjithë shpirt, që në Eurovision të shohim një këngëtare që ditë këndoj, ditë kërcej dhe të ketë një performancë elektrizuese. Jo që kanë gjithë edhe përfaqësimet e tjera e kemi pas mjaft mira, normalisht, po që çdo vit duhet të jetë në atë nivel, mendoj. Shqipëria nuk ka pasur kur një performancë të kemi shkuar me balada ose da diskutohet, por nuk kemi pasur mira. Po atë do të thotë Aurela Gaç anë performancë që kemi shkuar. Shoku Ronela se vetë pasionant. Profesional dhe plus vizualisht, jo për vokalin se si jam askush, jo mos. Zemra do të ta mbushim mendin ta bëj kë koreografin, po deri ditën e fundit që ta lobomore lovosa vetëm do bëjmë. E dua me shpirt që gjëja të ndodhë. Unë kam një pyetje të fundit. Është pak pyetje më emocionale, le të themi. Duke qenë që unë e Ronela pak a shumë ndajmë të njëjtën histori që jemi të dyja gocat e babit. Po. Këtë e din gjithë publikisht. Unë e ndjej vet, prandaj po ta bëj pyetjen sepse në çdo moment kur unë dua të arrij diçka ose jam drejt një pune, emocionohem shumë sepse gjithmonë them ç'a do thoshte babi? Ç'a do të thoshte ai në këto momente? Shiko. Duke qenë që ka qenë edhe drejtori i RTS-s. Ai ka qenë njëri shumë kërkues për çdo gjë një herë duke filluar nga vetja vet. Po ka qenë njëri shumë pozitiv. E ka dashur shumë të bukurën edhe gjithmonë ka dashur të ketë vajzë për fëmijë, nuk ka dashur djalë. Edhe unë i dola kështu pak nga të dyja. Jo, ti je shumë mirë. Një mes. Yllë bukur je. Edhe çdo prind si do që ta ketë fëmin e vetë e pranon sepse është pa tjetër pjell në sensin tamam të kuptimit të fjallës është pjella e ti, është gjëja e ti, është gjak, është dashuri edhe nuk ka shanse që kjo të ndryshoj për asë një gjë pastaj për krenar absolutisht që mendoj që është krenar sepse a i e di që unë çdo gjë në këtë jetë e kam bërë absolutisht me, jo vetëm me forcë, po e kam djerës, mund, gjak, lodhje, sepse vërtet e dua këtë gjë. Base do kishte pak më shumë qef që isha në ai tip diplomate kështu për dallë. Jo gjithkohë me mikrofon në dorë, siç e pe dhe ti që s'nuk ja, nga dorë. Ja, po. Por nëse fitoj festivalin, besoj jam në rregull me babën tim. Oh! Emocionuese. Faleminderit shumë Ronela, ne të urojmë shumë fat. Faleminderit edhe juve, ju uroj gjithë më të mirat, juve e keni më të mirat, jeni të mirë vet. Faleminderit. Tani do të dëgjojmë një këngë që ti nuk je fare gënjeshtar. I thua gjërat më tosh se ç'duhet, madje. Unë e kam për ato tjetrën, zemra e kam gënjeshtar. A ti morti që do të vuash Ronela. Gënjeshtar dhe mbi. Jo. Ne ka skeptë. Sa e vështirë është me pranu që s'ka me pa ty, se çdo njeri do ish më mi me të zëvën të su ty. Sot para vetes ti me krenarin e kam shty. Mi more ti, mi more. Keno tjen si tjen në kafshu për mu haru, sa keq po duhet si matë poshtrin me come down.
ideal se tu mu pasot me një ideal po shoqet më bëse normal pe duket vetja shumë special. A ti pëlqen matematika e mu bën pëlqen më shumë praktika. Po ti o koral ku po ma bëka animal ma ka petruni ka dadali po në pare ca animal. A ti pëlqen matematika e mu bën pëlqen më shumë praktika. Po du mu një flak se am ta ku me një luan me futu shpimi bo hatan po du më fort kur po ma han. Cek, ce mos bjen mare. Cek, ce mos bjen mare. Bad boy unë meritoj të më doj, të më doj, të më doj, të më doj. Edhe nëse haj nuk e don, unë e boj, unë e boj, unë e boj, unë e boj. Se do t'je mu në thithën cigare, ka dal ty mjë sa t'ola në drittare. Ej, ej, është unë sot? Pare, pare, pare. A dalje? Pare, pare, pare. Kesh bëkër, bëkër, më ka bo një flokër. Po jo nga dashnia, po jo nga dashnia. Shumë kom pi bo pra pun t'majnë me. Ma mirë emnin mos t'a për me. Eshtu në sot? Pare, pare, pare. A dalje? Pare, pare, pare. Bad boy, unë e meritoj, të më doj, të më doj, të më doj, të më doj. Dal ty mjë sa dola në drejtare. Ej, ej, është unë sot? Muzikë.